Ministri i Bujqësisë Edmund Panariti gjatë një takimi të zhvilluar në Bashkinë e Pustecit nuk ka anashkaluar interesimin e gazetarëve për situatën politike në vend. Ministri Panariti teksa u ndal tek ndryshimet në qeveri, u shpreh se një gjë e tillë nuk përbën problem, pasi kjo sipas tij do i shërbej stabilitetit politik në vend. Nuk është më një dramë e madhe se largohen 2, 3, 4 ose 5 ministra. Mjaft që kjo të shërbej rivendosjes së stabilitetit institucional, vendosjes dialogut dhe natyrisht rimarjes më një herë dhe me shpejtësi të ritmit të reformës dhe rikthimit së më parë të opozitës në parlament. Teksa ka shpresuar që opozita të kthehet në institucione, pasi është rruga e duhur. Panariti shtoi gjithashtu se kreu i LSI Ilir Meta nuk merret me diskutime që kanë të bëjnë me tema të vogla, ndërsa nëse mund të kishte një Met kryeministër, ai pohoi se është një kërkesë legjitime që një forcë politike të kërkojë kryetarin e saj në këtë pozicion. Është një kërkesë plotësisht legjitime e një forcë politike që të kërkojë që kryetari i saj të jetë kryeministri i vendit. Këto deklarata ministri i Bujqësisë ka lëshuar nga Pusteci, ku ka qenë i pranishëm në një takim me peshkatarët e kësaj zone, ndërsa shoqërohej dhe nga deputeti i Qarkut Piro Kapurani.